Do të shkojmë për pak në një lidhje me kolegun Bepin Kolvata nga Shkodra në një ngjarje të fundit. Janë zbuluar dy trupa fatkeqësisht të ndarë nga jeta të personave që pak ditë më parë rezultuan të zhdukur. Ishin pikrisht tre kushërinj. Bepin, përshëndetje. Përshëndetje. Si që tha dhe ju, në fakt, gjatë operacionit të ditës së sot me të forcave të ndërhyrjes së shpejt, por edhe të kërkimeve që po kryenin në bashkëpunim me familjarë dhe banorët e zonës së Vritit, janë arritur vetëm për para pak minutash të gjenden në një zonë pikërisht të Vritit dy trupa të pajet të tre kushërinjve të zhdukur, nga tre kushërinjve të zhdukur. Ende nga ana e policisë nuk është konfirmuar se kush janë dy trupat e gjetur, kujt i përkasin nga tre prej këtyre kushërinjve. Bëhet fjalë për Wilson Qutajt, Klement Pepaj, si dhe Daniel Pepaj, të cilët janë prej tre tetorit në kërkim si të zhdukur nga policia, dhe ku gjatë aksionit të ditës së sot me vetëm dy prej tyre janë arritur të gjenden, pikërisht në zonën ku më herët unë e kam raportuar, në fakt ekskluzivisht në Ora News, nga pamjet me foto dhe video që nga kam bëritur nga zona ku policia kishtë arritur të gjente dhe disa parcela me kanabis të cilat poja zgjësonte dhe kryente djegje në tyre. Pikërisht në atë perimeter më shkonfirmuar nga drejtuesit e grupit operacional janë gjetur edhe dy trupat e të rinve të cilat naturisht do të dërgohen më pas në morgun e spitalit rajonal të Shkodrës për të kryer dhe ekzaminimet përkatëse. Ky është në fakt informacioni para prak që unë kam gjithmonë bazuar nga të dhëna që vinë nga zona e Vrisit në Malësi të Madhe, aty ku prej 4 ditës po kryeshin kërkimet për këto tre shtetas të zhdukur në këtë zonë. Nga ky konfirmim në fakt i ardhur pikërisht vetëm për para pak minutash nga grupi operacional, tashmë do duhet që të shtrihet puna për të kërkuar edhe personin e tretë të zhdukur, ku natyrisht në orët në vijim do të mund të mësojmë edhe se cili për i tyre është, sepse ende nuk kemi konfirmimin se të kujt janë dy trupat e gjetur pikërisht në këtë zonë, kujtojmë është një zonë e thellë malore dhe natyrisht nuk ka qenë një punë lehtë as e policisë, as e banorëve dhe familjarëve për të kryer qoftë kërkimet, por edhe natyrisht për të bardhur këtë ngjarje që brenda saj ka shumë pikë pyetje sa i përket motiveve, por edhe mënyrës se si mund të jenë ekzekutuar këto dy shteta. E qartë. Bepin, unë të falenderoj për këto informacione, do të lidhemi sërish nëse do të kemi të reja të tjera.